Faleminderit zonja kryetare. Në fakt, kërkesa ime ju drejtohet ju. Ju jeni aty në krye të kuvendit për të garantuar zbatimin e ligjit dhe rregulloreve së kuvendit. Sipas rregulloreve së kuvendit dhe ligjit, punonjësit e Gardës Republikës hyjnë në sallën e parlamentit vetëm me urdhër të kryetarit të parlamentit ku cënohet integriteti fizik i një personaliteti. Shfaqja që ju lejoni në këtë kuvend, në çdo seancë, dhe kjo është bërë vetëm gjatë kohës së drejtimit nga ju të kuvendit Shqipërisë, që deputetët rrethohen me punonjës të gardës, është shfaqja më e shëmtuar që mund t'japi ky parlament. Këtu nuk ka asnjë rrezik për konflikt fizik as mes deputetëve, as mes deputetëve dhe ministrave. Për çfarë duhet qëndrojnë të rrethuar deputetët e kuvendit me punonjës të gardës Republikës? Qa jemi ne, zonja kryetare, regjime autoritar që rrethohet... Mos do hyni ke detyrat e gardës, jo, zonjë, ka një liq, jo, zonjë, ka një regulore... Respekt ka për një patjetër, respekt, respekt maksimal për punojësit e gardës, munges totale respekti për shkelin e regulores nga na juaj. Ne jeni 122 regulores, se ti zonjë, bën se kur lexon rregulloren, po në fakt se ke çuar deri në fund leximin e rregullores. Ja, kam përcakton, po patjetër, që të mësosh dhe një gjë. Faleminderit, po se po shkon po del në pension dhe s'ke lexuar akoma rregulloren e parlamentit. Ne jeni 122 rregullores parlamentit, zonja kryetare, thotë se punojnës të gardës hyjnë në sallën e punimeve të kuvendit vetëm me urdhër të kryetarit të kuvendit. Ligji për Gardën e Republikës mësoj e zonjë, se po të mbaron mandatit dhe se ke mësua akoma, neni 7, thot shprehimisht që punojës të gardës hyjnë në salën e seancave plenare, vetëm ku cënohet integriteti fizik i deputetve. A mund të thoni qa rreziku të integritetit fizik deputetve ka që punojës të gardës kanë rrethu deputetën e kuvendit Shqipërisë? Qa statusit veçant kanë ata zonja dhe zotrinjt mbrapa punojësve të gardës që do duhet rrethohet? Se nuk vej një gardë këtu? A integriteti që ju nuk qoheni do të flisin foltore, po duhet flisin nga vendi? S'ka asnjë rëndësi, nuk ka asnjë rregull. S'ka asnjë rregull dhe mos më ndërhyj, se unë nuk të ndërhyj kur juve flisni, kam fjalën time, minutazhin tim, më lër ta mbaroj. Nuk ka asnjë rregull që deputeti duhet të flasin foltore. Siç po e shef, un jam duke folur nga vendi im, kam drejt të flas nga vendi im. Ti, zonjë, do duhet të kthesh normalitetin në seancat plenare. Është detyrimi juaj si pas regulore, si pas ligjit, si pas kushtetutës. Nuk mund të japim ne perceptimin qytetarëve shqiptar që këtu pëndon një konflikt i madh fizik, sa ka nevojt në rrethoj garda e të në marë në mbrojtje garda. Nëse vendoset gardh mes deputetëve dhe qeverisë, vendoset një gardh dhe ndaje PD-n nga PS-n, na vendoset një gardh me gardh këtu, që mos kemi asnjë kontakt. Të lutem shumë, zonjë, kthe në normalitet dhe të japim një sinjal pozitiv qytetarve. Nuk ka këtu asnjë rrezik për konflikt fizik, nuk ka ndërmend njëri as preki dikënd me dorë, është detyra juaj të ktheni normalitetin në seancë. Patjetër, bashkohem thirrjes tënde. Urdhron përputhje me rregulloren dhe ligjin, daljen jashtë të punojësve të gardës. Kur të ketë situata që i parashikon ligji, me urdhrin tuaj të hyjë në sallë në zbatim të ligjit. Për ndryshe, seanca është në kushte anormaliteti për shkakun tuaj. Anormaliteti për shkakun e kolegëve që zbatojnë foltore. Është e drejtë e tyre. Ju drejtohemi. Patjetër, është e drejtë e Gardës Republikës bëjë detyrën e vetë. Ja, ta mbarojun, kolegët e tu, zonjë, kur ishin opozit, deputetet, hapi dhe shikoi seancat, ngjiteshin deri atje lart ku jeti dhe nuk ishte punojës garde ti dilte përpara për t'i penguar, se është absolutisht po. Absolutisht po, Arta Dade atje. Baroj, i kapte mikrofonin. Jo, nuk mbaroj koha se më këndërhyj 20 herë. Keni një minutë mbi kohë. Është pjesë e lirisë së shprehjes së çdo deputeti që ndroi në këmbë, të dal voltore, të ulet atje te shkallët ku ngjitesh ti. Ka deputeti të drejtë të bëj çfarë të dojë në sallë, sako nuk shkel etikën e sako nuk cënon integritetin fizik të askujt tjetër në këtë sallë. Është brenda lirisë së vetë. Zoti Vasili, fjala për ju. Dhe më pas normalitet seancë plenare zonja kryetare.